Kosova për dy dekada ka kaluar prej një krize në krizë. Së fundi është duke u përballur me një mori probleme që ndërtu edhe greva e thirrur nga sindikata e bashkuar e pavarur e Kosovës. Asaj janë përgjigjur shumica institucioneve, ndërtu edhe punonjësit e arsimit, cilët me gjas ju kanë përgjigjur në mënyrë masive. Në studio kam tëftuar Ali Sefajn, pjesë e këshillit grevist të kësaj sindikate, me cilin do ta trajtojmë problemin në mënyrë gjenerale, po njëkohësisht edhe në kuptimin sa ka ndikim në ndryshimin e këtyre pozicioneve qarshi qeverisë. Sa qeveria e Kosovës do t'i përgjigjet sindikatës dhe punonjësve në institucionet publike. Ali, mirë se erdhe në kuadër. Mirë si u gjej. Besoj që sot e keni pas një ditë më të angazhuar edhe keni monitoru pikat në për gjitha vendet, po mendoj keni pas kontakte me sindikatat e tjera, me zbashkun, sa ju kanë përgjigjur thirrjes për grev, institucionet, punëtorët e institucioneve publike? Po, sot ka qenë edhe dita ku arsimi e ka demonstru fuqinë e tij, me cilën sindikata e arsimit ka mbështetje po thuaj se unanime nga të gjithë mësimdhënësit, e që për keqardhje nuk ka pas reflektim të qeverisë që të shmanget greva dhe të filloj procesi mësimor. Kemi pas lutje të vazhdueshme në adresë të partnerit social qeverisë si punëdhënës që të reflektoj qarshi kërkesat tona. Sot, përveç se ishte dite e rikonfirmimit në mbështetjes së greves nga sektori i arsimit, me qënë si ishte dita e pare shkollës, njëkosisht ishte ditë edhe dhe mshme për ne, për arsy se u obliguam që të mbesim në grevë si rezultat i mëzgatishmërisë së institucionit të dialogojmë. Edhe në komuna, greva ishte e fort dhe në nivelin e detyres. Në institucionit qëndrore, po ashtu ka vazhduar greva. Ne presim që qeveria të reflektoj, jemi të vendosur në realizimin e kërkesave dhe po presim që qeveria të reflektoj për arsy se kërkesat tonë janë drejta. Pse po thuhet, dje kishte një konferencë Ministria e Arsimit Arbjena Gafci dhe tha që kemi qenë të gatshëm të komunikojmë me sindikatat, po ashtu dhe nëse mbajmë bënd edhe Ministri i Financave, Hekuran Murati, tha që ne kemi qenë të gatshëm për të ullur dhe për të biseduar me sindikatat, mirë po në anën tjetër, pala ju po thot që ata nuk po të reguhen kooperus, edhe nuk po të reguhen të gatshëm për të ullur dhe për të zgjidhur këtë në gërqë, si thush, cila është e vërteta? Po, se cilja pal mund të ofroj këndvështrimin e saj, ne që nga fillimi kemi qenë të kujdesshëm në deklarimin tona për arsy se ne në fund të ditës jemi dy pal cilat duhet dhe akordohemi dhe duhet dialogojmë në mënyrë që kategoria që ne përfatsojmë ti gëzoj benefitet cilat ti ka adresu si kërkesa e që janë kërkesa të legjshme dhe legjitime. Qeveria e Kosovës nuk i ka mbajtur premtimet që sindikata ti përfshin në grupet punuse për hartimin e dy ligjeve bazike, ligjit për pagat dhe ligjit për zyrtar publik. Këto dy ligje i ka bërë pa përfaqësuesit e sindikata dhe e them me keqardhje. Këto drafte nuk i kanë bërë as grupet punuese, po e them për herë të parë në para audiencës suaj, që i kanë bërë kabinetet dhe nuk i kanë bërë këto drafte, nuk i kanë bërë zyrtarët për gjëtës apo komisionet dhe këta konfirmohet nga proces verbalit apo nga reagimet e zyrtarëve që kanë qenë pjesë e këtin dhe komisioneve. E që pjesë e këtin e komisioneve, si pas regulatives në fushi, që përcakton organizimin dhe kriteret që duhet të plëcuen formen, standartet dhe gjitha që kërkuen që të nëzirët një ligjë, si duhet bëhet grupët punuse e të tjera, nuk jemi përfshi
nuk e kuptoj këtë logjik përjashtuese, edhe pse që nga fillimi na është premtu, dhe që tani ata mund të thonë që ne kemi qenë të hapur. Ti mund të jesh i hapur dhe, si themi ne, të mëftosh në odën e miqës. Mirë, por nuk të mëfton të jemi pjesë e grupe punuese që është kriter. Që është kriter të jemi pjesë e grupeve punuese. Po mirë, ke pas rastin ti kesh në dorë draftet këtyre ligjeve? Po, ne i kemi marrë në formati jo zyrtare, për arsye se nuk na kanë ardhur në formatin zyrtar si sindikata, se do duhet na vinin edhe në atë format, por janë në konsultime paraprake, dhe të dy ligjet nuk i përmbushin kërkesat, nuk i përmbushin kërkesat dhe pritjet tona, për arsye se ligji për paga e kam thënë që është ligji pa barazis, për arsye se nuk parashe pagë të njëjtë për punë të njëjtë, ka dallueshmëri në koeficient për institucionet të caktuara dhe veçmas agjencitë ekzekutive si agjenci profesionale, që zyrtarët të saj janë më të profilizuar sesa të edhe të ministrive, i rangon një në kategori me poshtë, e që është gabim fatal sepse nuk e vlerëson eksperiencen e tyre dhe kualifikimet e avancuara që kërkohen të jesh zyrtari këtyre institucioneve. Ndërsa, tek pjesat, tek ligji pagave, tek ligji për zyrtarët publik, me keqardhje them që sikur t'i shmendus cili do t'ishte verzioni më i përshtatshëm për ta rënuar ato që është arritur në shërbimin civil, nuk do të mund të bëhej diçka më e keqe se sa në këtë format se që është draft ligji për zyrtarët publik. Ndoshta kërkesat e palës sindikalistëve janë të vështira për të përmbushur? Nga ata që me njohin, e din që gjithherë mundohem t'i dalë zot fjallës e dhanë. Mendoj që ajo që na veçën për atë që jemi, është premtimi publik apo fjallëja publike. Kërkesat tona janë të thjeshta, janë të leta, janë praktike, janë ligjore dhe janë të realizushme. Po e them që ne e kemi shfrytzu mjetin e fundit. Realisht, veprimi fundit sindikal është greva, për arsye se për 9 muaj kemi hargjit gjitha mundësit, gjitha përpjeket, kemi dërguar edhe ndërmjetësusin, mirë për nuk ka qenë të gatshëm qeveria që të dialogojnë dhe që ti adresojnë kërkesat tona, ose të na dhënë shpjegim, arsye logjike, pse nuk mund gjenë zbatim këto kërkesa. Më lejoni të them që nga njëherë neve krijojmë perceptim mbi atë që i them, i thuhet opinionit publike, që shpeshherë nuk është të qëndrueshme ajo që thuhet. Si pas ligjit të buxhetit, që nga vitin 2014 deri në vitin 2020, përqindja apo pjesëmarrja e pagave në buxhetin e Kosovës ka variuar nga 33.5% deri në 29.5% ose 30%, e në vitin 2021 dhe 2022 tani kemi 24%. Ka rënë? Po kemi rënje drastike, e që kjo rënje drastike nëse e krahason me vitin 2015, është më pak për 153 milion, nëse llogarit me përqindjen, jo me vlerën buxhetore, po nëse llogarit me përqindjen, karshi rritje së buxhetit, sepse buxhetin 2 vitet e fundit është rritur si rezultati inflacionit, dhe si rezultati inflacionit është rritur akciza dhe të vëshaja, mirë po ka rënë fuqia blerëse e pagave tona dhe për artikujt bazik kemi rënje të fuqisë blerëse rrëth 50%. Dhe ne kemi pasur edhe kërkesat tjera që të plëtsohet dhe ndryshohet ligji për skemat pensionale, që të mos privohen nga pensionet njerëzit që në vitet e 90-ta janë larguar nga marrëdhënia e punës për shkak se nuk kanë pranuar të pranojnë plan programin e shërbisë, të bëhet një format ose tjetër, të bëhen bashkëpunëtorë Miloševićit, dhe ata që kanë vazhduar të punojnë, ose kanë pranuar të uazën vendet punëtorve që i kanë shu këto vende pune, ua kanë marë po them jetën, ua kanë marë banesat, ua kanë marë punën, ua kanë marë komoditetin njëcorë, tanime vazhdojnë të uamorin edhe pensionet, me arsytimin se
pagat pensionet mund t'i marrin vetëm ata që kanë 15 vite përvojë pune në përfshi edhe vitet e 90-ta, e që kjo thirret në emër të kontributeve të paguara. Dhe unë i pyes për cilat kontribute, për ato që i ka marrë Miloševiqi, në Kosovës nuk ja ka kthyer Serbia asnjë kontribut. Këto pensione paguhen me taksat tona. Dhe nuk e kuptoj deri kur duhet vazhdoj kjo padrejtësi, apo edhe ligji për sigurimin shëndetësore që ka vite që pret dhe nuk gjen zbatim, ne kemi kërkuar që qeveria të filloj përgatitjet, ndaj mjetet e nevojshme dhe që tani në bashkë pjesëmarrje edhe me zyrtarët nga pagat tona ndajmë një pjesë të konsiderueshme në mënyrë që spaku në rast të ndonjë sëmundje apo fatkeqësie të kemi sigurim shëndetësor dhe të mos bëhemi barr e familjarëve, të mos bëhemi barr e publikut apo mos shpërfytyrohemi duke dalë kërkuar limosh në televizion apo në rrjetet sociale. Dhe po e përmbyll si pikë të fundit gjatë periudhës tranzitore derisa të hyjë në fuqi ligji për pagat, kemi kërkuar që tjetë një mbështetje simbolike financiare prej 100 euro, e që qeveria apo ministrat saj shpesh herë janë tallur duke thënë që pse keni nuk keni kërkuar 200 euro, 300 euro apo më shumë. Ne nuk kemi kërkuar më shumë për arsye se edhe kategori tjera shoqërore, sektori privat, pensionistët, familjet në asistencë sociale, zaten edhe ata që nuk i plotësojnë kushtet për asistencë sociale dhe nuk kanë të hyra në këtë situatë ku inflacioni është kaq i madh, do duhej ta shihnin dhe ta ndjenin dorën e shtetit. Dhe ne në vazhdimsi kemi qenë kombi rubruar dhe shtetin e kemi parë si aparat dhune, ndërsa tani do duhej ta shihnim si aparat instrument mbështetje që do t'i adresonte dhe do të ofronte zgjidhje për kërkesat tona. Shumë e qartë. Po e kuptoj domethënë pozicionin e sindikatës në këtë rast. Mirë po, sa janë të arsyesh me kërkesat që thonë nuk e kanë zgjidhur momentin e duhur. A është ky kontekst i përshtatshëm për ta shprehur krejt këtë revolt ndaj një qeverie e cila megjithatë nuk e ka përmbyllur si thosh asnjë gjysë mandatit plot. Po, për 9 muaj, e ne kemi kërku që të adresohen kërkesat tona. Për 9 muaj jemi injoru, ka dështuar edhe ndërmjetësusi. I kemi ndërmarë të gjitha masat, është paralajmëru që do të ketë greva. Dhe qeveria në ndërku, ka njoftuar që dy ligjet do të dalin në diskutim para prak, pastaj në diskutim publik dhe do të shkojmë në kuvend. Dhe ne sikur të themi, po ne për shkak një rrethone të kësaj natyre apo tjetër, nuk do të jemi aktiv dhe nuk do të mbajmë premtimet që i kemi dhënë që ta përdorim veprimin e fundit sindikal, qeveria mund t'i dërgojë këto dy ligje në kuvend, numrat e mjaftueshëm i ka dhe që për vitet në vazhdim askush nuk do t'i trajtojë me kategoritë e sektorit publik, qoftë për ligjin e pagav apo për ligjin e zyrtarëve publik. Dhe kur ligjet dalin në diskutim para prak apo në diskutim publik, ti duhesh ta shfrytëzosh maksimalisht atë kohë në mënyrë që të mund ti përfshish kërkesat ligjore të cilat i ke, për arsye se po iku ligji në kuvend. Pastaj llofet i merrera dhe ti kot ke bërë veprime sindikale para prake apo pasi që ligji të kaloj në kuvend. Po mirë, që ka nëse nuk kjo metodë e grevës nuk funksionon? Që ka nëse kushtimisht e ekzekutivi në këtë rast nuk gjynëzohet për para presionit? Jo, ne nuk kemi kërkuar që ekzekutivi të gjynëzohet, ne kemi kërkuar që ekzekutivi ta kry obligimi ligjor që i ka, të naftoj të dialogojmë, për arsye se jemi palë, jemi partner social, që përfaqësojmë punëtore të sektorit publik, dhe që të gjejmë zgjidhje, për kërkesat e adresuar, mundësit financiare janë, obligim ligjore ka qeveria, duhet të përmbushte, dhe në rase nuk përmbushet kjo obligim ligjor që ka që të dialogojme ne dhe ne t'i përfaqësojmë antarët tanë, atëherë qeveria vetëm duhet t'i adresoj kuvendit kërkesin për shfuqizimin ligjit, për organizimin sindikal dhe ligjit për greva, thjeshtë nëse nuk është gatshme të dialogoj, nëse mendon që duhet ti
penalizoj punëtorët dhe të marrë mosa ndaj grevezve, thjesht ikëm drejt një qeverisje jo demokratike ku organizimi sindikal e drejta për grev, si e drejt elementare e punëtorit në realizimin e të drejta dhe tyre, s'kam arsye as ligjore që të ekzistoj. Pi referoni ligjit për greva, mirë po të njëjtit një farë mënyre, por me një interpretim tjetër, ju referua dhe ministri Murati, i cili në një farë mënyre i kërcënoj gjitha ata që do të marrin pjesë në grevë, do të përgjigjen përgjigjes bashkimit të sindikatave. A mendoni që ka, sepse ju jeni edhe jurist me profesion, a mendoni që ka bazë juridike që ai mund të mos e paguaj një farë mënyre? Përveç që nuk ka bazë juridike, apo që në këtë rast kemi të ndarë në dy tabore, dhe tabori që mendon si ministri, është numerikisht i vogël, i pa përfillshëm, i juristëve që mendojnë që ministri mund të ketë drejt. Ne besojmë që ministri nuk ka të drejt, duke u thirrur në qëllimin e ligjit, duke u thirrur në konventa ndërkombëtare, duke u thirrur në të drejtat që ne garanton kushtetuta. Mirë po, në veçanti, duke u thirrur në të drejten tonë si përfaqësues sindikal dhe si grevist, që të përdori mjetet dhe veprimet sindikale për të arritur këto qëllime, kërkesat tona janë të drejta, janë të arsyeshme, janë të thjeshta dhe janë të lehta. Dhe nga njëherë, përveç anës ligjore që duhet të jesh në harmoni të mosjeshtë veprime të kundërligjshme, ajo që thot populli shihet shesha zi kallauz nuk do, kërkesat tona janë të drejta dhe qeveria si partner social e ka obligim ligjor që ta përmbush, që ti përmbush këto kërkesa. Nuk ka alternativë tjetër. Dhe unë besoj që nuk do duhej të kemi nevojë të protestojmë apo dhe vije duke u përdorur edhe ndonjë mas tjetër me radikale për arsye se ne jemi palë dhe në momentin që përfundon greva dhe realizohen kërkesat, ne duhet të vazhdojmë të punojmë zbashku ata si qeveri, ne si pjesë e administratës, të përmbushin edhe ata agendat politike që i kanë në planët cilat do duhet të kishin apo i kanë me cilat kanë fitu dhe ne mbi planin e punës që e kemë si institucione dhe zyrtarë. Si mas asaj që ju e shini tash në këtë moment, a do të vjen puna deri te ashpërsimi i metodave të sindikalizme? Unë lutem dhe shpresoj që të mos vije, për arsye se nuk ka nevojë të vijë deri te ajo mas, mirë po për të thonë se deri në cilën mas do të ikim, këtë duhet ta merr këtë vendim Këshilli grevistë dhe duhet të marrin këtë vendim edhe këshillat grevistë dhe sindikatat apo shoqatat sindikale në nivel vendi. Sot është një shtaturje dhe thirrjes për grev janë përgjigjur me shumë gjasë shumica e institucioneve arsimore. Emisioni do të transmitohet të shtunën, disa ditë më vonë, mirë po më intereson të di qysh sot. A ka pasur shenja të përqarjes e sindikatave? Një farë mënyre, a është përgjigjur, a jenë përgjigjur thirrjes për grevë shumica institucioneve arsimore? Sepse ju dini që sindikata e arsimit, sindikata e bashkuar e arsimit e më është më e madhja edhe më shumë të antarë. Po, në bazë të asaj që kemi pa në teren, nga vizitën në teren dhe që në është thonë në takim nga përfaqësuesit komunal, BSPK-s dhe zbashkut, e që Këshillin Greviste kryeson Raman Jashari, që është edhe kryetari zbashkut, ju kam përzgjigjur mbi 98% të institucionë arsimore, edhe në kundë nëse mund të ketë ndoj laramani, është laramani e vogël e pa përfillshme, mund të ketë qënë ndoj një mësimdhens që ka mund të bëj përpjekje, mirë po jenë rastet të ralla, ndoshta së mund tjetë asë 2%, mës t'jo ofroj atë komoditet. Zbashku edhe njëherë ka të regu që është organizat e fuqishme. Mirë po edhe njëherë ndjej keqardhje që organizimi sindikal duhet të demonstroj veten në këtë formë për balë pushtetit, e që pushteti nuk ka minimumin e konsideratës as për mësimdhënësit cilët ishin barë, ishin
arteria e Republikës gjatë vitit 90-ta dhe e kanë mbajtur gjallë këtë vend, këtë këmbë edhe këtë shoqëri deri sa ka dalë ushtria shtrimtare, e kanë mbajtur gjallë nivelin, guximin, sakrificën, përkushtimin, vetdijen për Republikë. E unë mendoj që për këta është më e fortë se lidhshmëria e tyre me të kaluarën dhe angazhimi i tyre i përditshëm i bën të jenë të veçantë në karshi edhe sindikatave të tjera, po edhe karshi i pushtetit. A ka agjend politike krejt kjo, ky skenari i grevës? Po, sepse sot lexova që disa reagime që interpretojnë si një farë përpjekje për një farë agjende politike. Në fund të fundit, sipas këtij versioni, interesi parsor nuk është të qytetarit ose të fëmijë të nxënësit këtë rast. Të gjithë atyre që kanë këtë mendim e veças mas qeverin, i ftoj që ti demantoj këto qëndrime dhe pretendime, në momentin e parë që qeveria tregon që ka gatishmëri për dialog të sinqert, që është gatshme t'i adresoj 1, 2 apo 3 kërkesat tona, dhe tjerat të fillojnë të bëhen pjesë të grupe punuese, greva do të përfundoj. Thjesht, ne e falenderojmë opozitën për mbështetjen që na e ka dhënë në grevë, mirë po nuk harrojmë se po kjo opozitë që ishte sot, na shante kur ishte dje në pushtet, dhe po ky pushtet që sot na shan apo na akuzon që mund të jem pjesë ndonjë agjende, na mbështes të dje kur ishte në opozitë. Greva jon është politike, por është e politika o sociale që kërkon avancimin, mirëqenjen dhe mbrojtjen e të drejtave të punëtorëve të sektorit publik dhe nuk ka asnjë konotacion tjetër në momentin që qeveria tregon që ka gatishmëri të adresohen kërkesat tona, atë ditë pezullohet greva dhe fillojnë negociatat dhe fëmijët i kthehen shkollës, edhe zyrtarët i kthehen detyrat tyre të punës e veçmas në institucionet komunale ku qytetarët marrin shërbimet të drejtë për drejtë të dorës së parë. Po mira, nuk është kjo qeveri me pretendime si e majtë, me program politik të majtë? Pse kjo luftë me sindikatat? Po zaten për mu është e pashpjegushme. Nga njëherëm duket si kur makëthë, nuk mendoj që është e vërtit, për arsy se ne jemi takuar në qofë në cilin do format me kryeministrin, apo edhe si shoqata sindikale dhe në gjatë grevave të vazhdushme levizjave të vendosë që kryeministri dhe zaten edhe ministrat e tanishëm kanë deklarata që rrjetet sociale tani me uari kujtojnë që në vazhdimësi i kanë akuzuar qeverit që nuk i kanë adresuar kërkesat e sindikatave dhe të punëtorve, por i kanë shty që ata tjenë në greva. Dhe tani habitem kur jemi të njajtit përfaqësues, janë të njajtat kërkesa dhe nga të njajtit njerëz që na kanë mbështetur në kërkesa apo kanë mbështetur kërkesat e organizimit sindikal për 10 vite, se unë jam më i vonë në organizimin sindikal, si ka mundësi, si kur të ketë një amnezi dhe të harrojnë gjithat mbështetje dhe të dalin në kundërsulme. Do shta nuk je adresa dukur për të ashtruar këtë pyetje, po me gjithat besoj që me qënëse je pjesë edhe këshillit grevist, shpesh është kritikuar zbashku, jenë kritikuar punëtorët e arsimit për performancën e tyre në punë, për nivelin e arsimit edhe të edukimit që ofrohet tu si shërbim. A duhet po ashtu krahas këtyre kërkesave që duhet plotësohen nga ana e qeverisë, të kërkohet edhe një llogari prej punëtorëve, jo domosdo vetëm të arsimit, për punën e tyre, për rezultatet? Vlerësimi i performancës llogaridhënia do duhet të ishte në secilin nivel, në secilin sektor. Ju sini kundër kësaj? Jo, nuk jemi kundër, nuk janë kundër as bashku. Mi performati si është mendu që mësimdhënësit të një nështrojë një testi apo diçka të ngjajshëm, sikur nxënësit në shkolla fillore apo të mesme, kjo është banale. U mendoj që vendet me arsim të avancuar kanë dhjetra formate, metoda, modalitete siç mund të vlerësohet. Dhe unë po e marë një shambull banal për ta ilustru, po i thamë banal si është në kuptimin e shprejo banale, ne mund të kemi një mësimdhënës që në një test formal të mund të kaloj, dhe që a i nxjerë në nxënës shambullor, dhe që nxënësit e ti në lëndën e ti që nga shkolla e fillore, pastaj edhe deri në fakultet kanë arritjet tjarë zakonçme në cilën do lëndë qoftë, e që mund të mështë ketë kualifikimin e duhurë,
dhe mos mund të mos ketë edhe nivelin cilin mund ta pretendoj ndikush dhe mund të kem simdhënës të kualifikuar që mund të jetë magjistër, doktor shkence apo edhe fakultetin, po bim tek niveli më i ulët, e që ta kaloj me maksimum këtë test, mirë po të mos jetë i përkushtuar në punë, të jetë i neglizhues dhe që nxënësit që i nxjerraj të mos kenë rezultate. Thjesht bota ka 10 metoda, formate që e bën këtë vlerësim. Ndërsa zbashkë në vazhdimësi, kur ju kanë referu, ka qenë tendencioze, duke pas pretendime që t'ju ofendojnë më simdhënësit. Edhe në arsim, edhe në shëndetësi, edhe në kulturë, edhe në administratë, edhe në gazetari, edhe në media, edhe në politikë, edhe në parti politike, edhe në ministra, edhe kabinete, ka që nuk i plotësojnë kushtet, nuk janë më të mirët, do të duhet të ishin ndryshe, mund të përmirësohen më shumë, mund të nxjerrim rezultate më mirë. Mirë po, ne duhet të bëjmë përpjekje që kërkesat cilat janë adresu, të adresohen edhe më pastaj në se cilin hap ku publiku dhe pushteti i trajton me dinjitet shoqëror, institucional dhe me paga mësimdhënësit në veçanti dhe pastaj edhe shëndetësin, po Elana është sektori nga unë vi, jo ndështëta për faktin për njerëzit që tani ma jenë këtë sektor. Mirë po, si kur të kemi paga të di një teqme në arsim, nxënësit nga shkolla fillore dhe mesme do të shprejnë nga dishmëri dhe profilizimi të ikën në profilet arsimore, si që ikën në Japoni dhe në vendet saktuara, e jo që shpeshherë na imponohet apo na ndodh që nxënësit mesatar të shkojnë në profilet arsimore, për arsye se shkojnë në profilet ku ka më lëvërdi ekonomike edhe ku mund të vijë më lehtë tek marrëdhënia e punës. Ndoshta gjitha këto i ka në plan kjo qeveri, po ende nuk ju ka dhënë rasti ti e shpaluth. Nga njëherë e neve nuk mrim as të shpjegohem brenda familjes. Mirë po, për t'i thonë dikuj se qka ke në plan, apo qka ke t'i një imaginatën ta në të bësh, unë nuk mund t'a di. Mirë po, unë e duhet t'a di në përmjet asaj qka ti plason për publikun, qka shpallosti gjatë komunikimet tonat përbashta. Unë nuk e logariz vetën nga ta që e një sferën e arsimit, dhe ndoshta jo më spaku kompetent të flasë, mirë po, unë shoqen e kom pas për vitë mësimdhënëse, dhe fëmijët i kam në klasë në 90-10, dhe mund të them me përgjithësi që fëmijët tanë nuk janë më keq se sa fëmijët e vendeve të rajonit, me aqë sa unë e kam informata, në testin e PISA-s fëmijët tanë kanë rënë edhe për pyetje banale, jo që lidhen me eksakt me kurikulen, çfarë libri lexon prindi, çfarë gazete lexon prindi, pyetje për bankat, për bankomatat apo diçka të ngjashme, këto nuk i kam të dorës së parë dhe mund dhe edhe nga fëmijët e mi kur kanë pas pyetje ngjashme për arsye se modeli kurrikula nuk është adekuate, mësimdhënësit ton me këtë kurrikul janë shëndruar në kontabilist, obligohen të mbushin raporte të panevojshme e që atë ku të ndonin për të përgaditur për orën të mësimore. Po e them, shumica e mësimdhënësve jetojnë me atë pagë dhe ajo pagë është pamjaftueshme me inflacionin që ka ndodhur në këtë vend. Po edhe tek PISA, renditja mbrenda shteteu apo distanca është e vogël nëse i krahason me pikë renditjen brenda disa vendeve. Nuk është aq e madhe sa duket. A duhet kemi ne arsimet cilësor? Pa dyshim që duhet. A duhet ta kemi prioritet arsimin? Po as arsimin, as shëndetësisë, zaten as administratën publike. Për vite nuk e kanë pasur interes shtetëror qeverit dhe nuk e ka as qeverisë që e tanishme. Unë e thash që i kam dy fëmijë dhe unë besoj që fëmijët e mi janë mesatarë në të shkolla dhe besoj janë më të mirë se sa moshatarët e tyre në rajon apo diku tjetër. Bazuar në informatat që ne kemi pas dikur në shkollë të mesme, unë besoj që sot një fëmijë i shkollës fillore ka më shumë dije, ka më shumë informata, ka më shumë njohuri për çka do që sa ne kishim dikur. Ndoshta leximi është më i pak, mirë po tani me çështjen e informata është më lehtë. Dhe në rast se ty duhet ta marrësh
një informat për të lexu 500 faqe, sot mund ta marr një informat duke lexu një apo 5 faqe. Krejt një përfundoj një pyetje. Prap po i referohem ministrit financave zotit Hekuran Murati. Sot tha që ndër tjera që ndoshta është mirë të hetohet puna e buxhetit të sindikatave, konkretisht të zbashkut. Si komentoni këtë deklaratë? Po, nëse flasim për buxhetet e organizata o sindikale, ministri do duhet ta dinte që ky është buxhet i antarësisë së këtyre sindikatave. Sindikatat për vite auditohen, kanë obligim ligjor dhe duhet ta di si funksionon një sindikat. Sindikatat funksionojnë në tri nivele, në nivelin e shoqata, në nivelin lokal, pastaj bashkojnë në nivelin komunal, tek arsimi, dhe pastaj në bashkimin në nivel qendror, në zbashk, dhe pastaj bëhen pjesë e BSPK-s. Dhe në të gjitha këto nivele, kthehen mjetet nga një pjesë e caktuar. Tek zbashku, në nivelin e shkollav, kthehet 20% e buxhetit, në nivel komunal kthehet 10% e buxhetit, pastaj nga buxheti që ngelet 50%, mbajnë trajnime, paguajnë antarësime në disa organizata ndërkombëtare që evropiane dhe ndërkombëtare, pjesë e cila është zbashku, pastaj paguajnë një kontribut edhe për bashkimin e sindikatave në BSPK. Dhe parafërsisht kështu është gjendja. Ata kanë numër të madh anëtarëve, normal që mund të kenë edhe buxhet më shumë, ndërsa tek shoqatat dhe sindikatat e shërbimit civil kanë buxhet jashtëzakonisht vogël. Në sindikata mund të ketë edhe ndonjëherë që mund të merret me ditje apo shpenzime për ndonjë angazhim apo takime, ndërsa tek shoqatat sindikale të nivelit qendror nga të hyrat nuk përdoren as për meditje, as për kafe, vetëm nëse ka ndonjë aktivitet komplet sindikata me të gjithë anëtarët e saj. Duke e sulmu organizimin sindikal se si i përdor mjetet, nuk mund të arsytosh pse ju kesh mangës dialogut social, nuk mund të arsytosh vendimet arbitrare cilet i ke sulmu që do të andalësh e pagat, për arsye se zyrtarët e administratës dhe mësimdhënësit kanë më shumë dinjitet se njësa 100 euro që mund t'ja unalit ndalësh në pagë apo që mund t'u ajapësh. Ne po kërkojmë që për këtë kategori t'ket një mirëqenje dhe jo t'ket në dëshkim. Unë besoj që Ministri Hekuran Murati do të tërprohet për gjithë jetën e ti për veprimet që i ka marrë. Shpresoj që kryeministri të distancohet nga këto qëndrime, në mënyrë që ne t'i kthehem normalitetit dhe ta pezullojmë greven apo ta shpallim të përfunduar greven, po besoj që duhej të kemi dialog social, në të kundërten mund të ketë edhe veprime tjera sindikale, e që sindikatat dhe BSPK-ja nuk është e interesuar që asnjëherë greva jonë të mund të marrë konotacion tjetër apo të mund të përdoret nga dikush qoftë edhe për të marrë pojena politik apo medial. Thjesht ne duam të besojmë që qeveria do të reflektoj. Në rast se nuk do të reflektoj pavarësisht epilogut, e ne që besojmë që epilogut të jetë meritor dhe fitus për anën tonë, sepse, si që pëthot edhe Ramani, jemi në rrugën e drejtë, në rrugën e Zotit, mirë po qeverisë do t'i mbjetet njëllë gjatë gjithë historisë, sepse pas 10 vite në opozitë si partij e majtë që i ka dhonë mbështetje organizimit sindikal dhe e ka arsytuar se cilën kërkes me marrin e pushtetit që në vitin e parë ta refuzoj dhe ta sulmoj organizimin sindikal në këtë formë është e pa precedent. Ju edhe keni paditur ministrin për shkak të deklaratave? Po, i është ngritur kallëzim penal ministrit Murati, dhe sot presim në rast që ka edhe ndalje të pagav, do bëjmë padi për arsye se kemi marrë 10 reagime, shqetësime dhe konfirmime nga
deg dhe antarë të ndryshëm, cilat si rezultat i kështi shqetësimi dhe moshës e vjetë ndoshta edhe sëmundjeve që kanë pas, edhe obligimeve që kanë kreditore, kanë pas edhe probleme shëndetësore, cilat janë obligu të vizitojnë edhe institucionet shëndetësore, e që zaten edhe nga gjepi tyre të ndojnë mjete për të blirë barna apo diçka për trajtimin e tyre, dhe unë besoj që ministri Murati do ta ketë një padi nga e cila do të kërkohet spaku 20.000 euro të kompenzohen këta antarë të sindikatave dhe organizimin sindikal për shpifjet cila tua ka bërë. Shpresoj që të zgjidhet kjo situatë, qoftë me reflektim nga ana e qeverisë, të arrihet një marrëveshje në mënyrë që ndërën të parë fëmijët tanë të kthehen procesit normal të shkollimit. Po më falenderoj shumë që gjeti kohë për këtë intervistë. Të faleminderit edhe një herë, e shfrytëzoj rastin ta ftoj kryeministrin të mbaj fjalët që na ka dhënë për 10 vite, tulet dialogojmë dhe që fëmijët nga e hëna të kthehen në shkollës, që nga e hëna të kthehen në shkollës. BSPK së bashku dhe sindikata e administratës shtetërore është të gatshme të ullet të dialogoj dhe të gjejmë zgjidhje. Unë pres që të gjejmë zgjidhje për arsye se e ka marrë besimin qytetarë të qeverisë këtë vend dhe qeverisja këtë vendi nuk më të bëhet pa dialogim edhe me kategoritë që përfaqësojnë punëtorët e sektorit publik. Faleminderit shumë. Faleminderit për ftesën.